Alarmi u dha rreth orës 16:30, ku një banor i lagjes Europë njoftoi policinë për dëgjimin e dytë të shtënave me armë zjarri. Forcat e rendit berritën menjëherë në vendngjarje dhe gjetën trupat e një burri dhe një gruaje me origjinë shqiptare, të moshës 30 dhe 36 vjeç, si dhe një pushk gjahu pranë tyre. Sipas raportimeve nga mediat franceze, hetuesit po orientojnë çështjen drejt pistës se vrasja së gruas dhe më pas vetvrasja së autorit të dyshuar. Çifti ishte prindërit të fëmijëve. Njëri prej tyre nuk arriti të kthehej në shtëpi pas të shtënave, ndërsa fëmia më i vogël ndodhej në shkollë në momentin që ndodhi tragjedia.